Komplekse është e menoj se dhe isha na gurbetqor. Për shembull, ti po shkon në Gjermani, atjen edhe ti huj je për Gjerman. Ti aty je huj për Gjerman. Mas do vjete, kalon koha, vjen Kosovë, Kosovë, s'njeh më kërkush, s'njeh kurgjo. Kur vjen për Leshnia, je huj në Gjermani, je huj në Kosovë. Po se ka pi kafe. E bash mirë, po. Bile sa shem edhe ma mirë mos jem të të po ty. Edhe unë, po të shoh ti e më hosh. Bile nëse do me ditë unë e vish për ty ju ma. Hajde more për hajë, shubi po m'pejohet. S'ka për ndosh, jaj, s'ma po këtu varim. Nëse më thu që je mirë, dyqysh e një që s'je mirë. Nëse më thu që jam punë, dyqysh e kam një farë ndjenje se mos me kanë ti që aty. Na mirë jena bo, mirë krejt jena gjinë qysh këna mujt. Veç nona bob nuk është të njëjtë. Besa as shpia bob nuk është, nuk o je shqip aty. Do me thonë, veç po du mu feju dhe fakultetin se la e kry, edhe shumë njerëz ka që e krynë edhe fakultetin edhe martohen edhe apo dën. Po e re je bre çka? O vallahi, Çka koka po? Djali kryeministrit në kuft, a është Gjermani, nuk ka shonë që ka e më dalë pej Kosove. E din mirë që ka e më. Une, po jes pa dhmi, po jes pa nipa, pa kurgja. E veç ty t'ka. U do është tash. O, ku je zanam? Ku je mirë? Qa ku me të ngu? A, një është kundër, edhe është kundër vetë pse je në Gjermani, edhe jam nervoz. Qysh? Për që ta po bohesh nervoza? Po që ta po bohesh nervoz, a normal që për që ta dhe të kallëzova në telefon. Do me thonë, është kundër, me jetë është kundër. Ngam. Ha. S'ki nevoj me ja vetit stres, ai normalisht se cili prenda ka ato në fillim, ja qikë se lo, Allah hile. Zbutet, bë? Po nuk zbutet se njënë babën tem. Ti po më kallzon mua, nuk zbutet. Vishe të ja vetit stres pa lidhe, kështu. Po si jam të jap stres, stres vetit pa lidhe se më goja mu lidh, a merr vesh shqip. E njënë babën tem, mos bëj gore. Allah e bo njeri tash. A jam këfill? Po vallahi, po gja shumë të ka fill kryt. Sultan, Fol. që po bojmë në tash? Që tash ishim shku me marrë kerrin, e po takohem me Albanin, po këshyrim me bo naj punë, o vlla. Se libe, Sultan. Hajde, hajde, a këna lanë të qenë të tregtare. Ti e ki parku, po di unë. Po qysh ti e ke parku, te e ko me mu. Po te i grajshe. Para. Ta vre. S'po ti është. A jetu e po, bre? Vallo, jo, Sultan. Sultan, që të bro konë, Qysh që të u konë, Qyshe. Dardan, ku? A je i sigurt o vlla që e ki lënë Po, qëtu? po, që të u konë, Allah. E ku është o vlla? Po, mos ti ke grote. Po qysh kom pas më në migra me ty jëm konë? Po, mos ja ke ndru parkingin atë. Po qa kom pas më nevoj me ndru në parkingin a bashkë na konë të në kohë, në Dardan. Këshyrë me bu mos e ki lënë dika ma nalta. Ja, ja, se që e shpit, që të një 5-6 parkinge. Po nuk ka mërkom kë me hec. Vallaj Sultan. Vallaj Sultan. Vallaj Dardan të e ke parku unë s'jom mirë me të. Thirr Albanin. Çka me thirr Albanin, çka din Albani? E të me thirr Albanin. Kallzoj thuj në parking. Alo. Alo. Alban, ça bone? Deshta me të vetë për këtë kerrin këtu që këna lonë parking? Mos e din aj sen? A unë do me ta rujt ty kerrin, a? Ku je ti qëta? Te ky parking i madh këtu që është me lanë edhe papore. E di atë ven. Prej qaty qëtash vi. Për pak vi. Hajt të bo, hajt që po të presim që të na. Hajt. Thash e ka e burr. E ka marrë me kry naj punë, tash na punë. E di valloj, nështë, nështë. Aj s'ka pos qelës be? Po mërë dy që, me në kështë arrë me një qelësa. Edhe inshallah s'na ka kop naj marimonë se s'di njeri ça bën. Ja, ja, ai e ka. Ku kanë ardhë ato ditë po do? Qysh më rata kanë ardhë? Po, vallaj, ku kanë ardhë? Qa u puna aty në më Këta janë budall, a janë trima, a shka janë, këta mu qu me ardhë. Kanë bo vrasje, kanë ikë në Kosovë, edhe tash mu qu me ardhë apet këtu. Po menojnë ata se s'kanë bo kurgjo, s'është kjo punë kurgjo. Tash ata burrllëk që kanë bo do të me hek na. Ka, ka. Jo, ata janë ma trima se na, jo ma shumë ma budall. Më kanë ata shumë budall. Njënën e kanë. E di qa bojnë? Ti duhet mu zatit me ta gjithë qysh. Po ashtu kështu do të me shku si i thash po shkoj. Edhe me këshyrë çka çfarë plani kanë ata, çfarë ideje kanë, tek e fundi e bo me mjë dhe një puna. Apet po thu me jau çu në sena? Po be pakës sa me lazdrav, mjë dha dhe fakt do të. Mos po na i vaj, na i lëj, na i sen. Po e po të qatë menim, masi jenë kthy këtu, po lipin ata punë, tash ju jepin me punë që është duhet. Tamam. Ani dhe, shka pra të i takoj me ta, edhe këqyr shka posojnë. Po shkojmë në pi marrë pak me të mirë, po pi naj kafe me ta, se ata garon për kerr, tash janë çmenë, se kanë gjetë kerrin aty kur janë kthy. Tash do të m'i kallzu pak se ai vogli tash Ka morë kongja fort zemrën. E, atëherë ta spjegoj, qysh e tek qa bon të në fund. Blejov ti menimin, çfarë menimi kanë? Se kjo është shumë e rrezikshme për neva. Ata që janë orë prap, na bojnë veç dëm. E jo, na si lejna me shku dëm në me hekes për telefon magari. Jo, s'kem qa me hupna me ta. Ishtin edhe një herë në lojë tonë edhe këshyrë qysh tek rezultatin, ma mirë është me pona. Që është të pja buj? Po iku ata një. Shko ti zatë e të punë. Po, po. Marrën apet tash telefona vi biro, që që buj. Po, po. Hajde, po. Hajde. Do në qëtu pari jam. Okej, hajde se ika. بعد ما سووا فجروا السياره شو صار بعدين؟ شو عملوا؟ فجروا السيارة وهزموه مع بعض مين كلهم. كان بالسيارة؟ مرتسلو وابنه صغير. السلام عليكم شباب. Wisst ihr, um was es geht? Was? Wisst ihr, um was es geht? Ja, Bruder. Jungs, diese Bastarde haben mir alles genommen, was ich habe. Ihr werdet die suchen. Ihr werdet die finden. Ihr holt die mir lebendig. Kein Problem. Hört zu, das sind Albaner. Die sind miteinander, sind die scheiße. Aber wenn Stress gibt, die halten zusammen. Deswegen nicht unterschätzen. Wir sind Araber. Tamam, Ja. ist gut. Ihr holt die mir hierher. Ich will die lebend haben. Keiner tut ein was von denen, bevor ihr mir die nicht holt. Ich will die mit meinen Händen verbrennen. Diese Bastarde sind das. Guckt euch die richtig an. Habt ihr verstanden? Ihr holt die mir lebendig. Guckt die an richtig. فرجيني اياه يا علي. بدنا Seine Mutter. So schnell wie möglich, ne? So schnell wie möglich. Aber ihr holt die mir lebendig, bitte. Kein Problem, Habt ihr verstanden? kein Problem. Fangt an zu suchen. Sofort. راح نجيبهم من تحت الارض يلا. يلا شباب يلا بدي اياه اخوات الشر ودغري عجلوا شوي اليوم ما فيني انطر يلا Wenn ich die nicht verbrenne, werde ich mir nicht verzeihen. Nie im Leben. Nie im Leben. Ku je Alban? Qysh je Alban? A e lodh? Se e të bu këtu njerëz. Që e të bove Alban tjerën. Çfarë kerri? E ku jeni kuni ju? Kosovë Alban. Qysh Kosovë? A keni vetë kanë qenë shku në Kosovë? Qa kem nevojë me të vetë në ty pse na shku në Kosovë? Ju ju se në një qoshtë, mu mi keni lënë 500 probleme këto dhe ne shku jo. Far probleme mërë këna lënë ty? Një me pas ka hup të unë i krejt. Qa ke bu me qatë kërti? I kena gra, Po, tani? tani kena punu. A problemi me harap që let? Si jo ngurë bë, them, let mu vetë. Po ti na kish timër aty? Une? Se unë i marrë ku marrë Kosovë, ty të kom thonë aman, hajde ti këtu në Kosovë me punu. Na këna bënu bashkë tash. Nigo, me ty jem të morë vesh për këto kushësh. Se kjo sot e ditë sene, ti pak je ma i qetë, je ma mëtë këtu. Atë kerë unë e kom shit, e kom hekë qafe. Sa i kishit? Sa ke shit, nuk vetë ky, mirë ja ke bo, ke kryet ma betë, 100 sherë, e keni bo me ta. Po kje rikoni joni o Alban. Po ato, e koni yti, po që e kon në emën tem. Po ne shka me bona që ku na emën Qa të. kom hekun tem shef atë kerë, dy javë ditë. A, a qut njerët në luftë, keni harru që e keni bo njerët. Din që jena bo pas. E sa pare shite? 2000 copa. Ale ana që ato 2000 euro. Ti do me thonë faleminderit se e kom shit, ja kom hek problemin, ja pështova bë, thanë juve. I do të mi thonë 20.000 euro, mu me thonë faleminderit. Hajde mi shkallëzëm. Ti mu qysh me punu tash na pa kerë. Pa kere keni ha? Kere kem sa dush, ja kem sa dush. Hajde shkojmë pi kafe, e ja bëjmë dhe qysh. Kere kem sa dush, a borë. Ja pra të bleni me kere, s'është problem. Hajde. Hajde, hajde. hajde. Valla fëllera në tjetë. Jo, bre, bu qështu është puna. Si ti ti, s'kupton senet hala këtu. Që shkojmë në Gjermani. Qështu. S'është problem. Ja, Bruder. Ja, Toni. Ich habe damit gar nichts zu tun, ja? Bist du sicher? Ich habe dir letztes Mal erzählt, Aber ich habe gehört, du hast deine Finger im Spiel. damit habe ich null zu tun. Die sind meine Leute, aber trotzdem nichts dafür. Und wenn das stimmt, dann hast du ein dickes Problem mit mir. Hör mal zu, Bruder. Ich kann dir nur eins sagen. Die Leute sind die aus Asyl, ja? Mein Landsleute. Die waren sogar auch bei dir zu Hause. Aber ich habe damit null zu tun. Wenn du willst noch mit mir was erklären, dann können wir gerne, ich rufe sogar auch meinen Bruder an, den großen Bruder, und dann klären wir das alles. Du brauchst deinen Bruder nicht zu holen. Ich glaube dir jetzt. Aber wenn du lügst, dann kann dir nicht mal dein Bruder weiterhelfen. Hast du verstanden? Ja, wie gesagt, ich habe damit nichts zu tun. Das ist mein Wort. Die sind meine Leute, aber wie gesagt, ich habe damit null zu tun. Hajde jemi shkuar. Alo zaman. Alo. Sultan qa i ka bën? Që më punë jam? Po hajde mos u vana se s'po di qa me bo. S'po më rrihet. Hajde u bo. Haj. Ani u bo veç mos u vana. Haj. Hajde, se të kry punë vit marra dhe dalim. Hajde. O, të gjyqit se të shtë që marrë, mos. Hajde, hajde. Se këta tipët nërmët. A je lodhë të ngulqi? Qa u mor puna juve djem? Mu qu me vro njeri këtu, me ikë në Kosovë, edhe me ardh apet këtu, mu kthy, s'un jam tu i kuptu sa. Qa u puna këtyne? Vëtën, na se na ardhë me na kallzu te, a jem trima, a jem budall. Na jena ardhë me na gjetë punë, se pare po na vyjnë edhe. Unë punë kim sot dush, po për trima, e ju për budall. Po le bre por zotën, mos të kem, unë edhe sultani m'ja kry punën me arab, këtë të tranuje. Një arab dule, jo, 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 shkatroj këtë sistemin. Digoni, legareca. Para keni, se punë kujnë gjithkushi, i që një zëtë për pare. Kanë të pagu së punon. Atëre? Po do një punë? Digoni, nesër mas nesër, mu kap, a mu djeg, a mu bo diçka, mos e bajde si qyqe të kajtë, a, ja knina, ja nina, bibliotekë dhe qerë dhe s'kena në këtu. A morë vesh? Lösen die Ermittler nun Sans endlich wie das mal Rätsel wahrscheinlich. um den vor fast sieben Jahren Wisch. verschwundenen Teenager? Sie suchen Asol. Ima, a do rëmë blejnë najsan? Kur që nuk kom banis. Qysh mos ka kur gjoti, veç ka qele frigoriferin full e ki. Çfarë fulle, mëre thatë është frigoriferi kur që s'ka? A i gari të boa? Ani dhe se dalim nesër, sot është e dille këtu s'punojnë, këtu mshele, nuk është si në Kosovë me pas deri dillen. Këtu dillen mshelen, të honën dalim bashk, i krym këtë punë që ki me blej, i blen, për shpe edhe në rregull jam. Po i kibe diko naj market që ko lidhe që është e dille, diko naj sen gjenë. Po s'gjenë, se është e dille, këtu dillen pushojnë krejt, nuk është si në Kosovë. Je kanë të krejt marketet, të i ke kqyrë dhe je vërtetu që i jem mshel krejt. Plus se kam një punë me Dardanin ma vonë, nuk më i me dalë. Ku bre puna pet? Pun, pun, po ti me pas punu që ka shumë Kosovë, s'kishe pas nevojë me ardhë hiq. Dole i punës tash. Po nesër s'do të me zga, do të me dalë, se nuk ka kurgjë. As me fshi, as me hangër, as sen s'ka. Ani qa ki? Qysh shka ki? Kjo e ty të dosh me deka? Qysh ai të dosh me dek? Sabër. Dale, kry një punë me Dardanin e kam, vit marr ty, dalim dika, shkojmë në një restorant, hajmë buk, tani nesër shkojmë blejmë çka dush ti. I din Po. ti këto punë të shtëpisë u shkojmë. Po një di, po te api de. Po Edhe, që ata të kom marrë ty, me mi kallzu. edhe qa pe tjerë që ka të shumë? Po ti po më shtin me tjerë o ani. Jo, ti pe tjerë, vëlla. Veç dvejta, sa në thash. Nejse s'dvejta, po të thash me dalë. Që, Problem me thonë ti. edhe ty. Mos kina i punë, apet, rasisht. Po e kam një me Dardanin vit marr, ti shko bënu gati, lyju, ngjyju, veshu çka do me bo, edhe dalim kur të vi. Zvanona, 20 minuta. Po, s'vonohesh. Kur nuk vonohesh ti? Nejse. Eca. Dardan. Ka jo bje? Pretëm që aty se po më vin. Dardan, O, sultan, që e të bo? sa më unë që Mirë, vete? Valla, mirë, be që Qa bone sot? Sa më vëlloj që ata në hotel. Bile ty po të marrë lakmi që të menu se. Me veç vetë do të sa me borë se lëpshtellën dritore, cigare. O, çka, çfarë knaqnë të vlla jam? Pa punë, të nditën me to s'po rrijet o burrë. E këshyre më sultan, se ai Alboni na tha që që të farë porosia e nëse bëhet që ke farë pune. O s'po më rrijet pa punë, o burrë, jom mësu tash me pas pare në xhep. A po sheh be parja haramit, centin tash s'e kam. O vllai sultan, se di edhe në meta shumë pa pare, shumë keqim tash. Edhe ti, a? Pse? S'kam pare sultan, i harxhova krejt që e lash do në Kosovë, edhe të mu dash me pagu hoteli, me hongër me pi, cigare. Dhe e cina bo pare, dhja vetë qa po bëj me ta. Po unë e kam një problem, o burrë. Qa u bë vjetë? Më tha Anita sonte me dalë me ta, me shku me ble diçka me vesha, me hongër. Ku me dalë birë bar sonte, që pështjell diçka, bën diçka, apo... Çka me thonë, o burrë, i thash, Dali ma vonë, menova që po na jep sonte Albani farë pune, pe krymë, pi marrim do pare. Po me ditë kur tjera pirë nesër, as tjera e që, as pirë mas nesër, s'kam punë çdo ditë. A s'po kam qare o burrë pa e qitë, se po ja nisëm të nditën po jam vetë në banesë, ti po m'len vetë, unë po tutna, s'po kam qare o vlla. A ti Andit be, me thirrë me lypë do pare? Ja, be, ja, bje farë Andit, nga bo më të birë me Andin. Ja theva Andit mas, mas, mas një muja, dy muja. Ej, Albanit me ja lyp do pare, borxh. Pa ja, be bje të farë Albani, Albani, s'ka na e pare të una, ka shku e ka shit kerrin. Që ato pare bile s'ka na jetë. A t'je po. Pare të miri, sa bën o lot, sa bën. Këta të vëlloj, nëse vazhdon qështu e një ditë dy problem është, po të kallzoj, me këshyrja me gjithë bo shtjell, dikon me punu një një javë, diçka me bo, dhe i thot lune sa një problem, po. E me çfarë bo shtjellë, bu, çfarë bo shtjellë, na, çka heke me ikë bo shtjellës? Po birë, di qysh me hongër, me, me pi, cigare, unë s'kam cigare dhe nesër kam cigare. Shtë njeri çka bën, di çka të me punu, shtë në bo shtjellë pak. Po birë, ma problem pe kom unë o vlla, unë jam me gru, e ku marrë çikën, e ku mikë. Po birë, unë pe di fort mirë, po çka po thu me bo ti? Çka po thu me bo? Kein Bewegung! Sitze im R, zieh an der Kippe. Albaner wollen Macht, deine Frau wird zur Witwe. Herz voller Risse, zuerst fallen Schüsse. Nein, du bist keiner, ihr seid ein Meer voller Fische. Ja, ja, ich hab 10 Jahre im Kofferraum, denn ich will nie wieder Tage mit Loch im Bauch. Zu viele Fragen, wie holen wir unsere Kosten raus? Danach planen wir Taten im vollen Rausch. Dal. Dal, o birë. Birë, merre ti qëta se më nxën Anita. Po më hojë dhe birë. Jo, më birë, unë i martum jam, Allahu, për ke femna, më nxën Anita. Ka, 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 të të pi grus, të të pi policisë, pa shani Allah bë dhërë e gitis tash. So i ka fërë Do ndihmë. Një, dy, tri, 400 një qëtu, edhe që ke përdheshe. Do më thonë, ka 225. Do, merre ti qëtu këtë. Merre i përdheshe ma shumë, hajtë se edhe këta në minutën, hajtë se nështë ta dela, që ka tjetër. E, i ka unë për se të britë edhe Anita. Hajde, shqevi, hej, ndroj së tesha, mos del me Anita me shumë. Jo, më tjera i Mos vesh. ma bënaj fadele. Hajde, hej, natën e mirë. Ani zemra, qysh po doket këtu? Mirë, shka me më dokt. Veç dy qysh shumë po mërzitna. S'po kam qa me bo, vlla. Shmrana. Amo ka dale bre se bohet mirë. Ti nuk i me hek qa kum hek une. Ti e din Anit, unë kum flejt në rrugë, unë kum nejt pa buk, unë kum flejt unt. Unë këtë sen nuk e du tash as për ty as për veten tem. Unë e pranoj që ty po të lo vetë. Amo jam tu punu që ty mos me të mungu kurgjë hiç. Ta gjej një punë, i shtim letrat, edhe të një zoti neve na qelë rrugët. Po, bre, po dy qysh. S'di, ti s'po je. Plus edhe puna me të shpis. Unë e pe di që se ki letë, amo të kom thonë, ata kanë mu pajtu. Nuk mundet bre anit babi edhe mami me majt inat me ty, ty një të kanë. Pajtohen me ty edhe bohet mirë. Puna me të shpis. S'po di qysh janë. S'po muj me fol me ta. Nejse, s'po ma qelin. S'di, shumë sene. Ti të nkohen me të punë, me të... S'po kom qa me bo këtu vetë. Më shel. Shumë sene. A më dije që ata kanë mu pajtu me ty? Një bre t'kanë? Nuk mujnë ata me mojt inatin me ty. E njënë e babën tam ta kom thonë 100.000 herë. A bëden edhe kur thëshë që kom me dalë, që shto e disha që s'kom me dalë, se i njënë prindët e mi. Na dy e kem një një tjetrin. Ti e ardhë për mu, edhe unë të premtoj që ty s'kom me t'lonë me hek kurgjë hiq. Kom mu konë për ty gjithmonë. Hajde shkojmë shopping. Jo, bë, për çfarë se s'janë U tripa. bre, shkojmë shopping, pe vetëm tha. Oh, diese Albaner, diese Arschloch. Ich muss Slo anrufen. Ich sehe gerade, der Albaner deine Familie getötet hat. Ehrlich? Ja. Okay, das ist sehr gut, sehr gut. Jetzt haben wir sie. Guck mal, was ich dir sage. Mit seiner Frau. Geh immer näher. Ich will, dass du seine Frau in den Kopf schießt. Ja. Nein, nicht ihn. Du tötest seine Frau. Er hat meine Frau und mein Kind getötet. Du tötest seine Frau. Hast du gehört? Bitte. Okay. Ich warte auf dich. Okay. Hajde. Hajde. Ej, ma herë, shopping, shopping. Hec, hec, hec. Hajde që një, hec.